e Prishtinës ka caktuar masën e paraburgimin daj Naim Murselit, Granit Plavës dhe Kushtrim Kokallës të dyshuar për vrasjen e Liridona Ademajt. Naim Murselit, bashorti viktimës, akuzohet për veprën penale vrasje e rëndë në bashkëpunim. Granit Plava për vrasje të rëndë dhe armbajtje paleje ndërsa Kushtrim Kokalla për marveshe për të kryer vrasje të rëndë. Të treve është caktuar masë e paraburgimin për një muaj.